Tani Lëpusha është pikë referimi në Lëpush sot të gjithë. Tani në Lëpush nuk e vend, ëh, sot që flasim ka vënë pas sekundi. Pas sekundi. Tani un pash makinat e malit zi që lëvizin. Janë ata që vijnë këtu tani dhe shikojnë. Po ju çfarët pasi ndryshuat ai shumë. Ata vijnë e frekuentojnë shumë. Por është edhe një rrugë e shkurtë e cila lidh me Podgoricën e frekuentojnë shumë. Nga Lëpusha? Nga Lëpusha është dogana bashkim, që lidh me malin e zi. Dhe tjetra nga Hani Hoti që të lidhën. Rrugën që e bëni dikur ju për ushqime dhe spitale, e bëjnë tani ata për turizëm. Po. Të vash në Bar Pauline edhe mirë se të gjej, do vi kur ta kesh zgjeruar. Faleminderit, jam i kpritur. Faleminderit. Gëzuar edhe një herë. Gëzuar. Se mi dëgjuar që ke koha e prek calit, ke bërë emision, mbushëm dynjan. Po ju ta kështë mbushur me Lëpushën e me Bërmoshën, po, me turizmin. Normal si turizmi është i rëndësishëm, bëllë turizmi malor t'i edhin Shqipëri është drejt rritjes. Ti kë ke për zemër më shumë? Bërmoshën, Lëpushën apo Tamarën? Mund të më gjithë se cila ka ato të vetët. Por, se unë e lash mendjen këtu Lëpush, nuk e di çfarë pret në Vermosh. Por mendoj se edhe Vermoshi do të pëlqejnë shumë. Ka hapësirë shumë të mëdha. Në kuptimin e fjalës ke më frem shumë lirshëm. E di çfarë më pëlqeu sepse këtë e ka bërë natyra dhe për këtë smurë do të njeriu. Më pëlqeu që njeriu po ri këtu dhe po ndërton dhe po ngre dhe po ngrihen kaq shumë bujtina. Nuk e di, domethënë është rritur kaq shumë kërkesa, kaq shumë është rritur sa oferta po mundohet ta kapi kërkesa. Normal që është rrit, këtu herë janë njerëzit shumë bujar. Edhe çdo gjë kanë tradicionale. Pavarësisht se kuptohet që më përpara kanë edhe sot janë, po shumë mikpric, pra në qovë se supozojmë ju si ekip që gjeni arët këto, nga gjithë e cili banorë do ishi prish me shumë knasi. Me knasi, po. Në qovë se sot duhet me pagu lekt, atje do ishte kene dhe pa lekt. Por gjithë e si edhe sot në këte kohë si flasim, këto janë shumë cilëshëm, janë shumë qytetarë, janë shumë pasër. Shumë të pasër. Kja është njënë që me të vërdet jep super shumë të malë turizmit në këtë terren. Kjo më bëri vështirë këtë hoteleria e mirë, paktën në derën e Tamar që u kam ndënjur, hoteleria e mirë, e ndërtuar ishtas, që ti të mos kesh fare gajle të vish këtu. Kuptohet që kësaj zonë këto vite, dhe më thani, është dhënë një suport i madh atë pjesë e infrastrukturës. U shtofshin ata që u vizitojnë edhe gjithçka keni për t'u treguar juve. Një nga vendet më të bukura që kam parë këto kohë. E si po presë shkoj Vermoshin, tani? Besoj që edhe Vermoshin ka me të lanë mresa, për ty ose për persona që s'kanë shkela si herë. E asë më tepër për ty që je gazetara, sepse e sheme një synë krejtësisht tjetër, pra një gazetara apo një shkrimtar, lëndrat i shenë nëshin nga tjetë, për më rrasisht digu i vjen mirë, digu i si vjen mirë. Edhe mu merë dhe mirë që edhe Tamara të ka pëlqyme, Tamam që është një qydez e bugur, që po të vishe para disa viteve, dhe me thënë, do të vite keq në qëfar e gjendje të mirë ushme ishte.
pus po takoj këto kojlirë. Nga puka në në push, gjithandej po takoj. Po në fakt, qarku I Shkodrës në geografinë e ti fillon kufimin mirë ditën e mbaron këtu në Kelment. Këtu në fakt të mamë jemi atë që quhet qafa e Bordolecit, kjo vënd këtu. Pastaj është futemi për Lëpush, diku andej mrapa duke më pak janë bjeshkët e namullë. Dhe qërë e kore prej këtu është ujvara e Lëpushës. Diku këtu në Bikish është një lëndin ku bëhet çdo 15 gusht, mos gaboj, por në gusht pa tjetër lëngu I bjeshkëve, edhe mis malësia. Për fat keq këtë vit prej pandemisë nuk u bë. Është në kuadër të gjithë investimeve që Fondi Shqiptar I Zhvillimit ka kryer në vite. Duke ju e pat edhe gjatë ardhes dhe udhëtimit drejt Vermoshit, që rruga ishte mjaft cilësore, një rrugë moderne e cila I plotëson të gjitha kushtet, përveç rrugës është janë ngritur edhe shumë balkone panoramik, objekte atraksioni natyror dhe në fund si ajo që shihet vitor është dhe kjo qendër e cila do të përpiqet që të promovojë vlerat e zonës Kelmendit. Përveç rritjes së kapaciteteve akomoduese, po do të përpiqet që të ndikojë dhe të rrisë kapacitet edhe për ofruesit e shërbimeve të zonës. Do jetë një qendër model në cilën të gjithë ofruesit e shërbimeve, bujtinat mund të vinë dhe të shikojnë dhe të marrin si një model pozitiv. Qendra është e pajisur me të gjithë mjetet e informimit. Ka website-in e saj, vermoshi.al, por ajo që unë do të theksoj që kjo qëndër nuk punon vetëm për vetën e saj, në funksion të kësaj, po punon për gjithë zonën dhe krahinën. Dhe të sajti vermoshi.al, ti mund të gjesh edhe informacion për bujtinat e tjera të zonës. Ne po përpiqemi që të kryojmë dhe një database sa më të sakt në bashkëpunim, sa shtreter ka zona, sa bujtina, çfarë shërbehet, cili është kapaciteti. Ju e kishit në plan të vinit të këto vite? Po, sot shumë lënë që të vinim këtu edhe të respektonim dhe të nderonim të katër djemë të zonës që pas një periudhe në emigracion janë këthyër, kanë vendosur të investojnë këtu eksperiencen, vullnetin edhe kursimit e tyre dhe kanë bërë këtë mrekulli që është një shëmbull shumë kuptim plotës I asaj që vjen, I asaj që ne presim dhe që për cilën I përpjekur jo pak në këto vite, lidhur me këtë zonë fantastike këtu në mes të maleve dhe moshë. Ti që thanë, kur në nëzori kryeministri në Instagram, në vërshuan kërkesat për të ardhur, këtu në fakt kjo është private, thanë e kemi për vete. Kjo është private, por si që janë private, shumë struktura të tila edhe në Austri dhe në Zvicër,
në kohën kur familja nuk e shfrytëzon për vete, ajo vjen në dispozicion të turistëve dhe patjetër që do të jetë një atraksion shumë i madh këtu edhe patjetër që do të nxis edhe të tjerët, po jam i bindur që edhe këta vet do të nxiten që të shkojnë më tutje sepse nuk diskutohet që kërkesat do jenë të jashtëzakonshme në periudën sidomos pas pandemisë. Nga Valbona ishte në Valbon përpara, tani e në Vermosh. Mua të paktën më duket sikur Veriu ka turizëm më të zhvilluar këtë kohë se sa Jugu ose më të rregulluar. Jo, nuk e ka më të zhvilluar se Jugu, e ka më pak të zhvilluar se Jugu, por ose më saktë sa Bregdetit, që jemi të saktë sepse faktikisht nga Veripoja deri poshtë në Sarandë zhvillohet turizmi bregdetar. Por me infrastrukturat që ne kemi ndërtuar, edhe me disa punë të tjera që janë bashkëngjitur një programi që është ndërtuar për të qenë nxitës dhe për të tërhequr vëmendjen, po ndodh një transformim që tani nuk ndalet më edhe që sigurisht këtë dekadë do ta bëj turizmin malor një turizëm shumë të njohur edhe një burim të rëndësishëm të ardhurash për gjithë këtë zonë që ka vuajtur shumë nga izolimi, ka vuajtur shumë nga braktisja, ka vuajtur shumë nga mungesa e infrastrukturës. Unë isha, si thash, në Valbon, atje kemi ndërtuar një qendër tre turistike, tani do shkoj të shoh edhe pikën e re këtu, qendrën turistike të Vermoshit, që është ndërtuar me financimet tona nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit, pikërisht për të krijuar qendra graviteti, për të krijuar pika tërheqëse dhe nxitëse. Dhe faktikisht ndryshimi është i dukshëm. Shihet edhe rrugës që ka projekte që po zhvillohen, që do thotë që instikti i sipërmarrjes edhe ose i atyre që i hedhin kursimet e tyre këtu nga emigracioni nuk gabon dot, është asnjëherë s'ka gabuar. Uroj që turizmi ta shpëtoj këtë vend. Ky vend është i shpëtuar Udina, po sigurisht që turizmi do ta ndihmojë shumë që të kaloj në një nivel tjetër. Këtu s'bëhet fjalë për të shpëtuar, këtu bëhet fjalë për të kaluar në një nivel tjetër. Nuk iki dot nga lindita, dhe cemi, po puna është ke lindita nuk ka vënd, sot është plot, se është djel, plot, që që unë ju bashkova tavolinës gosave që po pinë verë dhe po presin tavolinën brënda të hanë, edhe një. Më duke të kësa kur bashkë të treju që pinin verë të barë, më mora verë të kushet që në më duke të si ku jam të ku jashkë shru, dhe këto tre gosat vetëm që kanë arë për weekend, po në fakt, ju nga jeni? Unë jam nga Pogradeci. Ti nga Pogradeci? Po, jam nga Pogradeci. Dhe bashkojnë në Tamarës, qësë Shqipërina në Kelmer. Po si mi gota fjerë në të vetëm, të pi verë këtu të treja, dhe më bëtë mua të ndrojnë mandje për mbyllje në emisionin, dhe të rikëtë me ju të treja. Do me thënë edhe mua nuk po më duket si kur jam në Shqipëri, më ngjason fiks me Zvicrën këtu, këto Malet, Legjevi, shumë bukur edhe Tamara, Lëpuqa, do shkojmë edhe në Shkodër, kemi ardhur me agjensi. Kjo që ndodh me jashtë tani ndodh këtu, ndodh në Shqipëri me agjensi. Ju jeni vetëm të treja? Po, vetëm të treja, por sot u nisuam shumë njerëz. Kemi bërë shumë shoqëri. Edhe u kënaqëm shumë. Ku Tamara, si duket Tamara? Shumë. Lëpuqa. Shumë. Ujvara ishte mrekullues. Vizituam Ujvarën, vizituam shkollën. Vjesht ta njërë këto ngjyra, ngjyra do të thonë nuk ke nevojë për filter në telefon, vjesht. Është një kohë për të drejtë. Është një kohë. Po gjithas me mbarova. Ti e mbarova. Unë jam viti 3 atë, jo? Po çfarë bëni me turizëm domethënë apo do ikni? Jo, në fakt për shembull, unë studioj për informatikë ekonomike dhe të thuar se nuk ka shumë lidhje teknologjia me natyrën. Si spasë. Po teknologjia me natyrën janë krejt, e kupton?
Janë disi ndryshe. Me qemi të teknologjia, tani në fund e emisionit, ti do në ndimoni mua, po, treja, që të tejmi ku të ndjekin. Dhe tini ju ku do ndishin? Po, Kërdina. Kërdina. Kërdina Gjunga në YouTube. Bëjmë një bashkë. Bëjmë një bashkë. Ej, shumë kënaqësi. Ku e shopim? Shumë kënaqësi, po. Ku të ndjekin? Ku me ku? Ku? Ku të ndjekin? YouTube, në Kërdina Gjunga, subscribe. Edhe, vizitoni sa më shumë vendet e Shqipërisë, vizitoni sa më shumë malet e Shqipërisë, malësinë dhe pjesën e Veriut sepse janë magji. Do magniteni dhe do largoni nga monotonia që ofron ngjyrat grie të asfaltit në qytetet e Veriut. Gozën do e marrim në YouTube. Faleminderit. Faleminderit.